Sigurisht, ishte një ndeshje e fortë, ndeshje midis dy rivalëve, po të themi kështu të vazhdueshëm. Por unë mendoj që është akoma herët të themi që Skënderbeu është i pathyeshëm. Skënderbeu nuk është më ajo skuadër e pathyeshme tashmë, pavarësisht se mundohet me patjetër të majë atë ritëm, të majë atë filozofi loje, të majë atë optimizëm që është shumë e rëndësishme në lojën e futbollit, por unë mendoj që Skënderbeu si veshëm është i thyeshëm. Por duke pas parasysh edhe disa aspekte të tjera, sidomos në këtë ndeshje, unë mendoj që Tiranës seriozisht kësaj radhi i humbi 2 pikë, sepse ndeshja ishte për të shkuar drejt fitores me gjitha të mira dhe gabimet e Tiranës apo edhe me defektet e gjykimit. Por gjithsesi unë them që kampionati është i gjatë shumë, është i hapur dhe mendoj që duhet kemi durim që të shohim edhe akoma gjërat më të bukura në vazhdim.